Russian i Kamarupas. Po do jetë element i përdorshëm për të tjera, për të do shty dhe ja do shty diçi. Po. Stine për rrëm krah djathtë. Tjetër. Se se ka. E ka. E ndjen që se ka. E ndjen që se ka. Po. Ai me frymë, ky është këtu. Ndodhi tjetër. Dakor. Ai fitin tokë, ai fitin tjetri fitin krevat. Dakor. Ndodhi tjetër. Ndodhi tjetër. Ai do atë që kërkova unë në fillim. Kompetencë. Mu, gjithë, mu. Po pa unë, pa opozicion. Dakor? Tani ai po e bën këtë gjë me gjithë që ti ketë të që të nxjerri të loja në mënyrë është këtu. Unë jam sigurt me grupin e Boçit që kam, do më dalin në mënyrë se kam shumë. Po lojën nuk e ka grupin e tij, as grupin e tij, lojën e kanë individët. Po themi ti. Se vota jote është shumica. Kur them ti, Po, gjithë e di, ju. Edhe ai tani po tenton që t'i marrë gjithë opinion, që t'i ketë gjithë kështu, jo në grup, që të favorizojë votën, që të shkojë në mënyrë që të plasin. Po të thush, të plasin që dali, Po. po do ta haj vetë, kështu që në momenti që do nominohen njerëzit, duhet me ditë se si, se kë, se nuk duhet me çu, nuk duhet me çu me të fortë. Po ajo diskutohet, po. Njëri është që e bën atë gabim. Kush? Ai që do dali sot e do kthehet. Dhe s'më ka më mot, ka ty, edhe nuk e di kë tjetër mund të ketë. Selimi? Po, sigurt më, ndryshe bam. Po ai me këtë lojë që ka bërë, është i projektum. Mos sot, nesër. Di që ka bërë ai një gjë me mu, që më ka heq fokusin nga gjëra tjera. E kam vëmendje të përjetshme, e ke parasysh? Kështu që ai do dali, që publiku të marrë vesh vëlla, ka ndonjë lojë tjetër këtu apo 5-2, bëjmë 2 javë shoh. Është po i një muhabet. Por bile taktikën të shfaq. Po si më thanë fillim atëherë që po dole me po doli robi me bilet kthimin, nuk Se vlen në nuk e do mos e ka kthy. Ata publiku tani. E di pse është kthy? Se i kanë thënë. Ky nga kur është bërë i kthjellët, edhe me sedër, ka thonë që nuk e du, nuk e du. E kanë kthy, kanë thonë, vëlla e ti, që do, futesh prapë, e myt, e bën, merresh me atë, e kupton? E dëmton, e ke pati, i thonë që kur flet ti ai s'të përgjigje?